Ushtarët amerikanë me armë të gjata, te vendi i shpërthimit në Ybër Le Pence. Ushtarët e KFOR-it amerikanë po qëndrojnë te vendi ku ka ndodhur shpërthimi në Zubin Potok. Ata janë parë me armë të gjata teksa patrullojnë në zonë, ku nga një mjet shpërthyes shkatroi kanadin e Ybër Le Pence-it. Në lidhje me shpërthimin, mbajti konferencë për mediat kryeministri Elbin Kuti, i cili e theksoi se beson se ky është një akt terrorist, i sponsorizuar nga Serbia. Njoftoi se Kosova ka mbledhur sonte Këshillin e Sigurimit për të trajtuar rastin. Për shpërthimin ka reaguar edhe ambasadori amerikan, britanik, gjerman dhe ambasadori i BE-s në Kosovë, të cilët e dënuan me forcë këtë sulm. Të nderuara mediat pranishme, të dashur qytetar, sonte u desh të mblidhemi në këtë orë të vonë këtu në Kryeministri për të informuar opinionin publik mbi sulmet e fundit të rënda, kriminale, terroriste, dashakeqe që po vijojnë të na vinë, ne besojmë nga fqinji ynë verior, agresiv e armiqësor. Vetëm ditëve të fundit patëm sulm me granata dore në stacionin policor në Zveçan, me 26 nëntor, mbrëmë u hodhë mjetë shpërthyës në afërsi të objektit komunës Veçanit, e sonë të ishte dhe akti mëj rënd, ku rrethorës 19 në afërsi të fshatit Vrag të Zubin Potokut, me mjetë shpërthyës se u dëmtua kanali kryesori i Ybër Le Pence-it, prej nga furnizohen me ujë disa qytete në Kosovë, si dhe keku për ftohjen e termoelektronave dhe prodhimin e energjisë elektrike. Pra një pjesë e kanalit të Ybër Le Pence-it është dëmtuar nga një shpërthim i detonuar. Policia jonë tashmë është në vendin e ngjarjes dhe në krye të detyrës. Furnizimi me ujë të pijes është ndërprerë përkohësisht, sipas edhe lajmërimeve e njoftimeve nga kompania regjionale e ujësjellësit Mitrovica. Ky është sulm kriminal dhe terrorist, i cili ka synuar që ta dëmtoj infrastrukturën tonë kritike, mbase edhe më të rëndësishmën që kemi, dhe pa dyshim që ishte tentativ e rrezikimit të furnizimit me energji elektrike dhe ujë në vendin tonë. U bëjmë thirrje qytetarëve që të jenë të qetë dhe të ndjekin në vazhdimësi udhëzimet e njoftimet nga institucionet e Republikës Kosovës. Organet shtetërore janë të angazhuara për të siguruar menaxhimin e situatës, rikuperimin e dëmit dhe zbardhjen e plot të rastit. Sulmi është kryer nga profesionist, është sulmi i radhës, kriminal e terrorist, që ne besojmë se vjen nga bandat e dirigjuara dhe të orkestruara nga Serbia, e cila ka edhe interesin, edhe gatishmërinë, edhe aftësinë për të shkaktuar sulme e dëmtime të këtilla, në rastin konkret duke përdorur një sasi të madhe të eksplozivit në një nyje kyçe ku riparimi është i vështirë. Nëse dëmi nuk riparohet, atëherë një pjesë e Kosovës rrezikon të mbetet pa energji elektrike që në mëngjes. Disa qytete dhe një pjesë e Prishtinës, kryeqytetit, rrezikojnë të mbeten pa ujë të pishëm. Për bindjen tonë të fuqishme, nuk mund të ketë adresë tjetër për përgjegjësin dhe fajsin për organizimin dhe orkestrimin e këti sulmi, përveç se Beogradit zyrtarë,